কুর্জি শ্রুপীতি মুঙ্গনি মুঙ্গন কুর্কো জামার্থ কর্কন তকর্কন আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন হামদান কাসীরান তাইয়িবান মুবারাকান ফীহ والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي جثا فلندريمت ذلف دريمت اتاكوين وتم الله عز وجل Vetëm Allahun e falenderojmë për mirësitë e shumta që na ka dhuruar. Vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë për çdo nevojë që kemi në jetën tonë dhe vetëm nga Allahu Azza wa Jell kërkojmë falje për mëkatet tona. I dërgojmë salavat dhe selam pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, familjes së tij të pastër dhe të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithëve atyre të cilët ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit, e lusim Allahun Azza wa Jell që edhe neve të na mëndësojë që të jemi pasues të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Shikues të nderuar, sonde jemi në natën e tretë të muajit të shenjtë të Ramazanit. Jemi në muajin me të cilin Allahu Azza wa Jell e ka veçuar nga muajt tjerë. Jemi në muajnë me të cilin Allahu Azza wa Jell e ka bon që në këtë muaj të filloje të zbrite libri ti i bekuar Kurani Kerimi. Jemi në muajnë me të cilin Allahu Azza wa Jell e ka bon që tjetë mëshirë dhe tjetë ndim për besimtarët që ata në përmjet këti muaj të afrohen sa ma shumë të Allahu Azza wa Jell, muajnë e Kur'anit të bekuar. Thotë Allahu Azza wa Jell, shahru Ramadan, alladhi unzile fihi al-Quran, muaj i Ramazanit, muaj me të cilin Allahu Azza wa Jell në këtë muaj e ka filluar zbritjen e librit të tij, zbritjen e Kuranikerimit, hudal linnas, si udhëzim për njerëzit, wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, dhe si sqarim drejt të asaj që është e vërtetë. Pra, libër i cili e ka sqaruar vërtetën nga e pavërteta. Pasi që jemi në muajin me të cilin Allahu Azza wa Jell e ka filluar zbritjen e këtij libri me emrin e Allahut Azza wa Jell, inshallah na do të mundohemi që të flasim lidhje me vlerën e këtij libri të bekuar, këtij libri të nderuar. Pra do të shohim se çfarë veçori ka ky libër që Allahu Azza wa Jell e ka zbrit për umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Folëm dersin e kaluat dhe i përmendëm se çka është libri i Allahut, çka është Kurani i Kerimi, çfarë veçori ka ky libër. Mirpo, në ders nuk mundën më mjaftue për më fol për këtë librin e bekuar, për librin e Allahut Azza wa Jell. Për këtë arsye, inshallah edhe sonte do të vazhdojmë që të flasim për disa veçori tjera që i ka libri Allahut Azza wa Jell, që e ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe e ka zbrit për umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Do të mundohemi që ti përmendim edhe veçori tjera që i ka përmend vetë Allahu Azza wa Jell në Kur'anin e Kerim lidhje me librin e tij, dhe gjithashtu do të përmendim edhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me ato se çfarë vlere ka Kurani i Kerimi, çfarë veçorie ka Kurani i Kerimi, çfarë cilësie ka Kurani i Kerimi. Sa i përket e Kurani i Kerimit, tham dersin e kaluat se Kurani i Kerimi është libri i Allahut Azza wa Jell, i cili ja Allahu ja ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam si udhëzim dhe mëshirë për njerëzit. Është libri i Allahut që do të jetë përjetësisht derisa të është kjo dhunja. Është mrekullia Allahut që e ka zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam
Edhe është një mrekulli që Allahu i sfidoj njerëzit dhe gjinët që të vinë edhe ata nëse pretendojnë se ky libër nuk është prej Allahut. Allahu i sfidoj dhe tha, hajdeni edhe ju, bine një libër si ky libër, apo bini disa sure, apo bine një sure si ky libër që e ka zbrit Allahu Azza wa Jall, apo si këto sure që e ka zbrit Allahu Azza wa Jall të dashurit e tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thamë se Kurani Kerimi është një libër i cili ka ma shumë se një emër. Prej emrave të Kur'anit, i pari është El Kur'an, si që edhim ne, pra një libër që lexohet. Prej emrave të Kur'anit e përmendëm se është El Furqan, me të Furqan, një libër i cili e dallon të vërtetën nga e pavërteta. Prej emrave të Kur'anit është El Kitab, pra është një libër i shkruajtur, dhe prej emrave të Kur'anit është El Dhikr, pra një libër i cili ja u përkujton njerëzve, ja u përkujton xhenetin, ja u përkujton xhehenemin, ja u përkujton jetën e varrit, ja u përkujton respektimin e prindërve, ja u përkujton që të sillen mirë në jetën e tyre, ja u përkujton që të bëjnë sabër e kështu me radhë, pra është libër përkujtues. Gjithashtu, në dersin e kaluar e përmendëm dhe mundom me shpjegue se Kurani Kerimi i ka disa veçori që Allahu Azza wa Jall e ka veçue dhe i ka disa cilësi që Allahu e ka përshkruajt librin e ti. Allahu Azza wa Jall e ka përshkruajt librin e ti sa është shpirt, pra ai cili jeton me Kur'an, ai ka shpirt, ajo i gjallë dhe ai do të jetë inshallah i gjallë për gjithmonë duke u kënaq në knatësi të Allahu Azza wa Jall. Allahu librin e ti e ka quajt nur, drit, që do me thonë ai që jeton me këtë libër, ai ka drit. Ai do të ketë dritë në këtë dynja, në varë dhe në ahiret. Allahu Azza wa Jall, librin e ti e ka quajt sa është El Hadi, i cili i uzon njerëzit drejt rrugës e vërtet, drejt rrugës e Allahut Azza wa Jall, drejt rrugës e gjennetit Allahut. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e ka quajt librin e ti shërus që i shëron njerëzit prej smujeve të ndryshme që ata mundën me i kaplue në jetën e tyre. Pra Kur'ani është libër shërues, nëse dëshirojmë shërim, duhet dojmos që të kthehemi te libri i Allahut Azza wa Jall, për shkak se ku lexohen fjalët e Allahut, aty zbret qetësia, aty zbret rahatia, lumturia, aty zbret shërimi e kështu me radhë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall librin e tij e ka quajtur se është libër i vërtet, me të cilin la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, është një libër që nuk mundën në këtë libër me depërtue e kota, qofë nga para apo nga mrapa, të nzilën min hakimin hamit, është një libër i cili është i zbritëm prej anës Allahot, prej të urtit dhe prej të lavdruarit Allahot Azza wa Jall. Pra, këto jenë disa prej veçorive të Kurani Kerimit, e ndashtë Allahu Azza wa Jall, edhe në dersin e sonqëm, do të mundohemi që të i përmendim edhe disa veçori që i ka libri Allahot Azza wa Jall. Prej veçorive të këti libri është se, Kurani Kerimi është një libër që e sqaron gjithë shka. Kurani është libri Allahot që e ka zbrit mbi të dërguarën e ti, edhe është sqarus për gjithë shka. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa anzalna alejke l-kitabe ti bjanën li kulli shej. Allahu i thot të dashurit e ti, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ja Muhammed, ne të zbritëm ty librin, ne të zbritëm ty këtë libër, të zbritëm Kurani Kerimin, i cili është sqarim për gjithçka që kanë nevojë njerëzit në jetën e tyre. Kurani është një libër që nuk la gjë pa e sqaruar, pra është libri Allahut, Allahu e ka zbrit për mja sqarua njerëzve për gjitha gjërat që ata kanë nevoj në jetën e tyre. Gjithashtu, prej veqërive të Kurani Kerimi të është se, Kurani Kerimi është një libër që Allahu Azza wa Jall e ka zbrit me ja të reg vrejtën njerëzve. Kurani është një libër që Allahu e ka zbrit me ja të rehek vrejtën atyre që janë gjallë,
mjau të rek vrejtjen dhe më ju thonë, se nëse bëhani zulum qarë, ju pret në dëshkimi Allahot Azza wa Gjell, nëse bëhani padreci, dine se ju pret në dëshkimi Allahot Azza wa Gjell, nëse bëhani zulum, dine se ato do t'ju kthejnë edhe juve, edhe në këtë dynja, edhe në botën tjetër. Pra, Kurani është një libër që Allahu e ka zbrit për me i paralajmërua njerëzit, për mjau të rek vrejtje njerëzve, se ka ditë kiametit, ka gjehnem, ka gjennet, ka jetë varezave e kështu më radh, pra Allahu në përmjet këti librit jau të rheken vërejtjen njerëzve atyre që janë gjallë. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jell thot në surët Jasin që e lexojnë shpesh herë hoxhallarët, thot Allahu Azza wa Jell li yundhira men kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Kurani nuk është për të vdekur. Kur'anin Allahu Azza wa Jell nuk e ka zbrit që me ju zuot vdekurit. Ata mo e kanë kryje misionin e tyre që ishin këtë dynja. Për ata mo nuk ka këthim mrapa. Po Kur'ani vla dhe motër e ndershme. Ashtë për ty, dhe, për ty që je gjallë. Allahu ka ardhë me të paralajmërua dhe me të regua se një ditë kje me dalë para Allahot Azza wa Jell, dhe kje me dhonë logari për gjdo vepër që e ke bënë këtë dynja. Qoftë ajo vepra edhe sa grimë të sa atomit. Allahu e ka zbrit Kur'anin me të bënë me dhja dhe me thonë se, o me ja'mel mithkale dherratin khajre i jara. Nese e bësh një vepër që është e vogël sa grimë të sa atomit, do të shofish ku dalish para Allahot Azza wa Jell. Edhe gjithashtu Allahu Azza wa Jell thët, wa me ja'mel mithkale dherratin sharra jara, edhe gjitha kush që e bën një vepër të keqe, qoftë nëse është ajo e vogël, edhe sa grim të atomit, do të shofish ku dalish para Allahot Azza wa Jell. Pra Kurani është një libër që ka ardhë me të paralajmërua, me të tërhek vrejtjen, venje mendën se që ka po veprojsh në këtë dynja, për shkak se qoftë veprat e mira, apo ato të këqijat, nëse jënë të vogla edhe sa grim të sa atomit, do të shohish kur dalish para Allahot Azza wa Jell. Pra Kurani është liber që Allahu e ka zbrit, për me jau tërhek vrejtjen njerëzve, edhe me i edukue, edhe me ju thonë atyre se keni kujdes se që ka po veproni në këtë dynja, para se me dalë dhe me shkua të Allahu Azza wa Jell. Gjithashtu, prej veqërive të Kurani Kerimit është, për Kurani Kerimi është një libër që nuk ndryshon. Kurani është një libër që nuk ka mundësi dikush me ndryshua këtë libër. Allahu Azza wa Jell thotë Kurani Kerim, wa temmet kelimet o rabbi kesit kan wa adla, dhe u plëtsua fjala e Zotit tantë, fjala e vërtet, dhe fjala e drejt e Zotit tëndë, la mu beddile li kelimati, s'ka ndryshim të fjalet e Allahut Azza wa Jell. S'ka mundësi dikush me bën ndryshime në fjalet e Allahut Azza wa Jell. Pra Allahu ka të reguën në Kurani Kerim dhe ka thonë, këtë libër që e kam zbrit dhe e kam marë përsi për rrujtjen e këti libri, dhe më mlethë njerëz dhe gjinë, njerëz, domethënë gjithë njerëzit dhe gjinët, vetëm që me ndryshue një shkronjë të këtij librit nuk kanë mundësi me ndryshue. Për shkak se Allahu e ka marrë përsipër rrugën e këtij librit. Pra Kurani i Kerimi është një libër që nuk ndryshohet dhe nuk ka mundësi që kush me ndryshue. Çdo libër tjetër që ekziston këtë dynjë ka mundësi që dikush me ndryshue, me devijue e kështu me radh. E kur është i vetmi Kurani i Kerimi, libri me të cilin Allah Azza wa Jell ka thonë se ky libër nuk ka mundësi që mund ndryshue dhe askush nuk munden me ndryshue librin e Allahut Azza wa Jell. Gjithashtu, prej veçorive të Kurani i Kerimit është se Kurani i Kerimi është një libër i cili ata që e lexojnë këtë libër, ata që e mësojnë këtë libër, ata që mundohen me kuptuar këtë libër, ata që mundohen me punuar me këtë libër, Allahu Azza wa Jell, ata do të nxjarre prej errësirave të shumta në dritën e Allahut Azza wa Jell, në dritën e vërtet. Thot Allahu Azza wa Jell në Kurani Kerim, kitabun enzelnahu i lejke,
Allahu i thot pejgamberit ti, ky libër me të cilin na ta kemi zbrit ty o Muhammed alayhi salatu wassalam, li të khrijën nëse min e dhulumati ilë nur, qëllimi pse ta kemi zbrit, nuk është se na kemi dasht me të ngarkua ty edhe umetin tënë dhe njerëzimin përgjësi, por jo, ne kena zbrit këtë libër me qëllim që njerëzit të nxjarrim prej errësirave të shumta, prej errësirës së kufrit, prej errësirave të ndryshme në dritën e Allahut Azza wa Jall. Allahu ka zbrit këtë libër që njerëzit me juzue edhe me i qitë me jetue në dritën e vërtet, në dritën e Allahut Azza wa Jall, në dritën e Kur'anit dhe në dritën e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Kur'ani është një libër që i nxjerr njerëzit prej errësirave në dritë. Pra nëse ke dëshirë që të largohesh prej errësirave, dhe nëse ke dëshirë që të dalish prej errësirave, dhe nëse ke dëshirë që të jetosh me dritën e Allahut Azza wa Jall, atëherë vëlla dhe motra ndershme, ktheju librit të Allahut, ktheju Kur'anit Kerimit, mundohu që ta lexosh Kur'anit Kerimin, vazhdimisht ta lexosh këtë libër dhe mundohu që ta kuptosh se çka po do të thonë Allahu Azza wa Jall me këtë ajet apo me atë ajet. E kështu më radh, e veçanërisht kur gjendemi në këtë muaj të bekuar, në këtë muaj kur Allahu Azza wa Jall i ka prangos shejtanët e mallkuar, në këtë muaj ku ka filluar zbritja e këtij librit, që ki e fuqi më shumë me lexuar këtë libër, mundohu që sa më shumë ta lexosh librin e Allahut Azza wa Jall, e inshallah nëse e lexon, Allahu do të nxjerrë prej errësirave të shumta, do të qete në dritën e besimit. Pra prej veçorive të Kur'anit Kerimit është se Kur'ani është një libër që njerëzit i nxjerr prej errësirave në dritën e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu, prej veçorive të Kur'anit Kerimit apo prej cilësive të Kur'anit Kerimit është se Kur'ani Kerimi është libër i nderuar. Kur'ani është libër i vlerësuar. Allahu Azza wa Jall thotë në Kur'anin Kerim: "Wa innahu la kitabun aziz." Wa innahu la kitabun aziz. Allahu thot, dhe vërtet ky Kur'ani, vërtet ky libër që e kam zbrit, thot vërtet ky është një libër i nderuar. Ky libër është libër i vlerësuar. Ky libër s'ka mundësi mos nderohet. E pyes çdo shikues që e shikon këtë televizion apo këtë ligjërat, a ka libër më të nderuar dhe më të vlerësuar në sipërfaqen e tokës se sa Kurani Kerimi? A ka ndonjë libër tjetër që lexohet më shumë dhe që vlerësohet më shumë dhe që nderohet më shumë se sa libri Allahut Azza wa Jall? Edhe nëse muslimant ndoshta shumë prej tyre nuk e lexojnë shumë këtë libër, megjithatë e nderojnë, megjithatë e vlerësojnë, edhe spaku e vënë shtëpitë e tyre e kështu me radhë, e vlerësojnë dhe e çmojnë, edhe pse kemi dëshirë që ta vlerësojmë dhe ta çmojmë dhe ta nderojmë duke e lexuar këtë libër dhe duke e kuptuar. Megjithatë, edhe pse shumë njerëz ndoshta nuk e lexojnë shumë, edhe ndoshta nuk e kuptojnë mirë, megjithatë e nderojnë librin e Allahut Azza wa Jall, e nderojnë Kur'anin Kerimin. Pra Kur'ani është një libër i nderuar, është libër i vlerësuar. Kështu thot edhe Allahu Azza wa Jall në Kur'anin Kerim për librin e tij: "Wa innahu la kitabun aziz." Është një libër që nderohet, është një libër i nderuar dhe është një libër i vlerësuar. Pra ky është Kur'ani Kerimi. Gjithashtu, prej veçorive të Kur'anit Kerimit është se Kur'ani Kerimi është një libër që të përgëzon. Kur'ani Kerimi është një libër që të përgëzon në jetën tënde. Thot Allahu Azza wa Jall: "Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Vërtet ky Kur'ani është një libër që të udhëzon drejt asaj që është më e mira, drejt asaj që është më e drejta. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat an lahum ajran kabira. Edhe vërtet ky Kur'an është një libër i cili i përgëzon besimtarët, i përgëzon ata që bëjnë vepra të mira, se për ta do të ketë shpërblime madhështore tek Allahu Azza wa Jall. Kur'ani është një libër i cili i përgëzon besimtarët, ata që bëjnë vepra të mira, se për ta
Allahu Azza wa Jell ka përgatit shpërblime madhështore kur shkojnë besimtarët të Allahu Azza wa Jell. Pra është libër përgëzues, ai që e lexon këtë libër, Allahu Azza wa Jell e përgëzon. Ai që e lexon këtë libër, Allahu ja mbushën gjoksin me iman, me dritën e ti dhe Allahu Azza wa Jell e lumturon dhe e përgëzon dhe e ndihmon që të vazhdoje në rrugën e vërtet dhe që të jetoje i përgëzuam, i lumtur e kështu me radhë. Pra Kurani është një libër përgëzues. Ai që e lexon këtë libër nuk dëshpërohet për shkak se kur e lexon Allahu Azza wa Jell e përgëzon besimtarin kur e lexon besimtari librin e Allahut Azza wa Jell. Ka plot libra tjerë që e lexosh edhe e dëshpërohesh gjatë leximit për shkak se pesimizon dhe bash pesimist në jetën tënde dhe nuk përgëzosh dhe devijosh dhe e humbish rrugën këtë dynja dhe në ahiret. Ndërsa Kurani Kerimi, libri i Allahut Azza wa Jell, që Allahu e ka ndëruar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe umetin e tij me zbritjen e këtij libri, është një libër që të përgëzon. Për këtë arsye, nëse ke dëshirë që vazhdimisht të përgëzohesh në jetën tënde, atëherë lexoje librin e Allahut Azza wa Jell. Nëse dëshiron që t'je i përgëzuar, nëse dëshiron që t'je i lumtur, atër lexoje librin e Allahut sa ma shumë, se aq ma shumë që lexon, aq ma shumë përgëzohesh, për shkak se Allahu librin e ti e ka qujtë që është libër i cili i përgëzon besimtarët. Gjithashtu, Kurani Kerimi, ndallim me librat tjerë, është se, Kurani Kerimi është një libër i cili tregon tregimet sakta që ka ndodhë në të kalumen. Kurani Kerimi është një libër i cili tregon tregimet sakta që ka ndodhë në të kalumen. Gjithkush që transmiton histori nga e kaluara, ka mundësi që me transmituat transmitimet sakta të historive. Mirë po, edhe pse mendojmë sa është histori e sakt, ka vend për me mendu ose ka mundësi që nuk është 100% e vërtet ashtu si që po transmitohet. Edhe shumë libra tjerë ka që transmiten histori të ndryshme, të regën histori, mirë po, nuk mujmë me thonë që ato jenë të sakta 100%. Është i vetmi Kurani Kerimi, libri Allahut Azza wa Jell, i cili të regën të regime që ka ndodhë në kalumen, e që ato jënë cakta 100% pa pik dyshimi. Pra nuk ekziston libër i cili transmiton dhe tregon tregime të kaluara e që jënë cakta 100% pa pik dyshimi. Ka mundësi që ato që transmitohen me qenë prej caktave, ka mundësi, mos me qenë ashtu, ka mundësi, dhe më thënë me pas lëshime apo devijime gjatë transmitimeve të historive të ndryshme. Është i vetmi libri Allahut, Kurani Kerimi i cili transmiton të regjime të sakta dhe të regon se qka ka ndodhë me Jusufin a.s., qka ka ndodhë me Musajin a.s., e kështu më radhë me pejgamber të Allahut dhe të regjime tjera të ndryshme. Pra Kurani veqohet edhe me këtë veqëri se transmeton të regjime që kanë ndodhë në të kalumen e që ato jenë të sakta 100% pa pik dyshimi. Pra, kjo është libri Allahut Azza wa Jell, kjo është Kurani Kerimi, e besimtarët duhet njoftohen me këto veqërit e libri të Allahut Azza wa Jell. Thotë Allahun Kurani Kerim, nahnu në kusu alejke në bëhum bilhaq, o Muhammed Alehi Salatu Vesalam, vërtet na, ty po të regojmë të regjime që kanë ndodhë në të kalumen, e këto janë të vërteta, e janë të sakta. Gjithashtu Allahu Azza wa Jell thot, inna hadha lahu al-qasasul haq, vërtet kjo është të regjim i vërtet që po të regjim ty, o Muhammed alaihi salatu wassalam. Pra, libri Allahot, Kurani Kerimi është libër që të regon historia, të regon në gjarje, që kanë ndodhë në të kalumen, të regon të regjime, dhe ato janë të sakta, për shkak se a është Allahu ai i cili tregon ato, e Allahu e thot çdo herë të vërtetën edhe nuk ka dyshim në ato që e thot Allahu Azza wa Jell.
Gjithashtu, prej veçorive të Kurani Kerimit është, Kurani Kerimi është një libër këshillues. Kurani Kerimi është libër këshillues. Ai i cili e lexon këtë libër merr këshilla dhe jeton me ato këshilla dhe nëse i ndëgjon me vëmendje, nëse mundot me i kuptue dhe nëse jeton me to, do të jetojë i lumtur, do të jetojë i ndershëm, do të jetojë me të mirën këtë botë dhe në botën tjetër. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim, ja ejuhen nas, o ju njerëz, qad ja'akum maw'izatun min rabbikum, ju ka ardh juve, a jeni duke e ditur, a jeni duke e ditur se ju ka ardh juve këshill prej Zotit juaj. Ja ejuhen nas, o ju njerëz, a e dini se juve ju ka ardh këshill prej Zotit juaj. Për këtë arsye, mirni këshillat që ju kanë ardh prej anës Allahut Azza wa Jalla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla Kurani Kerimin, librin e tij, e ka quajtur se ky libër është libër i bekuar. Allahu librin e tij e ka quajtur dhe ka thënë se vërtet ky libër që ju kam zbrit juve është libër i bekuar. Thot Allahu Azza wa Jalla, Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Thot ja Muhammed, thot ky është një libër që ta kemi zbrit në ty. Ai është libër i bekuar. Këtë librin që të kemi zbrit ty, është libër i bekuar. Ai që e lexon këtë libër, do të bëhet i bekuar. Ai që e mëson këtë libër, do të bëhet i bekuar. Ai që punon me këtë libër, do të bëhet i bekuar. Ai që e don këtë libër, do të jetë i bekuar. Për shkak se libri është i bekuar dhe ai që jeton me këtë libër do të jetë i bekuar dhe do ta bekon Allahu Azza wa Jall. Pra kështu Allahu e quan librin e tij dhe thot se librin që e ka zbrit Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe ummetit e tij, pra Kur'ani që ka filluar zbritja e tij në muajin e shenjtë të Ramazanit është libër i bekuar. Për këtë arsye, vëlla dhe motër e ndershme, nëse ke dëshirë që të jesh nga të bekuarit, atër jeto me të bekuarin, jeto me librin e Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall e ka zbrit, që me të beku, me të zua ty, me të ndërue, me të bekue, e kështu më radhë. Gjithashtu, sa i përket librit e Allahut, Kurani Kerimit, me të cilin jemi duke folë për këtë libër, inshallah do të mundohemi që të rëgëjmë edhe disa hadithe, që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në ka të rëgue lidhje me librin e Allahut Azza wa Jall, lidhje me Kurani Kerimin. Transmeton Imam Tirmidhiu nga Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, i cili thuhet se ka thonë, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alejhi vesellem duke thonë, pejgamberi sa sam njëherë për herve, thuhet se i ka thonë sahabeve, thot inna hasa takunu fitna, ju thot o ju shok të mi, dini se kanë marrë koha që keni me pa fitne të shumta. Do të vjenë një kohë që do të shifni fitne të shumta. Sahabët shok të pejgamberit sa zëmë, i thënë, ja Resulallah, masi po prit ka me pas fitne të shumta, a ka rrug dalje për ne? A ka zgjidhje për ne që na me dalë prej këtine sprovave? Apo cilë është zgjidhja jonë që na të ikimi prej këtine sprovave dhe të shpetojmë prej këtine sprovave? Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ju përgjigjet shokëve të tij dhe i përgjigjet umetit të tij, ata të cilët dëshirojnë me shpëtuar prej provave të kësaj dynjaje. Thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, a doni me ditë se cila është zgjidhja për me shpëtuar prej provave? A ke dëshirë ta dish se cila është zgjidhja jote për me shpëtuar prej provave? Ndëgjoj çka thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, zgjidhja është Kitab Allah, libri Allahut Azza wa Jall. Nëse don zgjidhje, nëse don me shpëtuar prej provave të kësaj dynjaje, atëherë kapu për librin e Allahut, se nuk ka zgjidhje tjetër me shpëtuar prej provave të dynjas, vetëm se nëse kapësh dhe jetojsh me librin e Allahut Azza wa Jall. E pse, cilat janë arsyet se libri Allahut është zgjidhje e provave? Pejgamberi Allahut e sqaron edhe ma shumë, thot kap në për librin e Allahut, për shkak se nëse ju e lexoni librin e Allahut, edhe mundoni me kuptue dhe jetoni me ta, kur ta lexoni librin e Allahut,
fihi nebeun ma kana qablakum. Duke e lexuar Kurani Kerimin, e ke hap Kurani Kerimin, e lexon Kurani Kerimin, edhe ku ti shohi sprova që e ki në jetën tënde, shohish lajme, shohish se çka kanë ndodhur me ata që kanë qenë para jush, edhe shohish se kjo sprovë që të ka godit, ka pas edhe burra më të mirë se ti që kanë pas sprova në këtë dënja. E lexosh tregimin e Musait alayhis salam, edhe shohish se çfarë sprove ka pas në ballafaqimin e tij me Firaunin, edhe marrish vullnet edhe i përballosh sprovave të këtë dënjas. Pra kur e lexosh librin e Allahut, lexosh se çka ka ndodhur më herët me njerëzit e mirë, edhe ti mbushesh me iman dhe me dituri dhe e marrësh fuqinë prej anës Allahut Azza wa Jell, dhe Allahut ndihmon dhe të përgëzon që bën sabër, edhe inshallah edhe ti do të shpëtohesh prej provave të kësaj dynjaje. Pastaj thot pejgamberi Allahut, lexon librin e Allahut, kap në për librin e Allahut, se në të ka khaberun ma ba'dakum, aty kini lajme, në librin e Allahut do të shifni lajme, njëftime se qka ka me ndodh, dhe më thonë, në të ardhmen, pra nuk askush nuk mundën me di të ardhmen posa Allahut Azza wa Jell, dhe askush nuk mundën me të njëftua për të ardhmen saksisht posa Allahut Azza wa Jell, për shkak se askush nuk e din të ardhmen posa Allahut Azza wa Jell. E nëse e lexon librin e Allahut, kapësh për këtë libër, atëherë do të shohësh edhe lajme se çka ka më ndodhur në të ardhmen. Pastaj thot pejgamberi i Allahut, kap në për librin e Allahut, për shkak se libri i Allahut është wa hukmun ma bainakum, është një libër që gjykon për problemet që i keni në mesin e juaj. Pra libri i Allahut është një libër që ti nëse kije hallë dhe probleme në jetën tënde, nëse ki mos pajtime dhe nëse kthesh dhe gjykohesh te libri i Allahut, do ta gjesh zgjidhjen për problemet e jetës tënde. Pastaj thot pejgamberi Allahut, wa huwal fasl laysa bil hazl, ka në për këtë libër, që është i vërtet, që është libër prej Allahut Azza wa Jell. Ka në për këtë libër, ky libër është libër që e ndan të vërtetën prej pavërtetës, e nuk është libër që bëhet hajgara me këtë libër. Pastaj thot pejgamberi Allahut, men tarakahu min jabarin qasamahu Allah. Ai i cili ja këthen shpinën këti libri, a i cili nuk don me ndëgjua për këtë libër, Allahu Azza wa Jell do të bënje helaqe dhe do të shkatroje ato i cili nuk don me ndëgjua për librin e Allahut edhe për fjalet e Allahut Azza wa Jell. Pasaj thët pejgamberi Allahut, të regon se ata që nuk kapën për këtë libër do të humbin rrugën, wa men ibtaghal huda fi ghayrihi e dhallahu Allah, ai i cili kërkon ullzim, ai i cili kërkon ullzim jashtë këtij librit, Allahu ka me humb. Nëse kërkon ullzim tjetër në këtë dynja, jashtë ullzimit Allahut, jashtë librit Allahut, dije se përfundimi yt është humbja, për shkak se Allahu nuk i ullzon ata që nuk dojnë, që nuk e dojnë ullzimin e Allahut, edhe ata që nuk dojnë ullzim dhe më thënë nga Korani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot pejgamberi Allahut, e përshkruan librin e Allahut dhe thot, wa huwa hablullahil metin, Kurani Kerimi është litari i Allahut që besimtarët, ata që e lexojnë këtë libër, kapën dhe lidhen fort për këtë litarin e Allahut. Apo do më na thon pejgamberi Allahut, nëse ke dëshirë që të lidhesh me Allahun, nëse ke dëshirë që të kesh një litar që lidhesh drejt për drejti me Allahun Azza wa Jell, atëherë lexoje këtë libër, jeto me këtë libër, puno me këtë libër dhe inshallah do ta kesh lidhjen e fortë mes teje dhe Allahut Azza wa Jell. Pastaj pejgamberi Allahut e përshkruan librin e Allahut dhe thot: "Wa huwa dhikrul hakim." Dhe Kurani është përkujtuesi i urtë, ai i cili e lexon këtë libër do të merre përkujtime prej anës Allahut edhe do të stimulohet edhe do të jetojë me këtë libër edhe derisa ta arrijë xhenetin e Allahut. Edhe ai i cili e lexon këtë libër do të nxjerrë urtësinë të shumta prej këtij librit. Ai që lexon Kur'anin e Kerimin, në këtë libër ka më nxjerr urtësinë për shkak se në këtë libër ka urtësinë të shumta. Wa huwa siratul mustaqim, thot pejgamberi Allahut, thot se Kur'ani i Kerimi
është libri që ty të zënë drejt rrugës e drejt, drejt rrugës e vërtet. Pasaj thot pejgamberi Allahut, hua ledhi, la të zi gubihil e hua, thot Kurani Kerimi, është një libër i cili, ai që lexon këtë libër, ai që punon me këtë libër, ai që jeton me këtë libër, ka me ndal epshin e ti. Epshi i ti nuk e mashtron ato që lexon fjalën e Allahut, ato që jeton me fjalën e Allahut, ato që mundohet me punue me fjalën e Allahut Azza wa Jell. Pastaj thot pejgamberi Allahut, wala taltabisu bil alsina. Ai që lexon librin e Allahut, ai që vazhdimisht është i lidhët me librin e Allahut, ai nuk belbzon kur komunikon. Këtu nuk është qëllimi, nuk belbzon, qysh mundet me belbzua dikush, po qëllimi është se, ai i cili jeton me Kur'an, folen me Kur'an, ai nuk belbzon, për shkak se ai është i sigurt në ato që ka flet, ai ka bindje në ato që ka flet, dhe nuk ka nevoj mjë frigu askuj kur komunikon dhe kur folen, edhe kur e folen fjallën e Allahut Azza wa Jell. Për shkak se ajo është e vërteta dhe ai ka bindje se kur të flete është duke e folë të vërtetën, për këtë arsye gjatë komunikimit nuk belbzon se di se është në sigurtën. Pastaj thot pejgamberi Allahut, wala yashba'u minhu al-ulama. Pejgamberi Allahut e përshkruan librin e Allahut dhe thot, libri i Allahut është një libër që kur nuk ngopën dietarët duke lexuar librin e Allahut. Libri i Allahut është një libër që kur nuk ngopën dietarët duke studiuar librin e Allahut. Libri i Allahut është një libër, Kurani i Kerimi është një libër i cili nuk ngopën asnjëherë dietarët të lexue, të studiue, të meditue e të jetue me librin e Allahut Azza wa Jell. Pastaj thot pejgamberi Allahut, wala yakhlaqu ala kathrat ar-radd. Libri i Allahut është një libër, jo si libra të tjerë, po është një libër që sa më shumë ta lexosh, ai nuk vjetrohet pse ti e ke lexuar disa herë. Libri i Allahut është një libër që sa më shumë që ta lexosh, shtohet edhe më shumë dashuria për me lexuar këtë libër. A ka dhe një libër që sa ma shumë të lexosh, të lexohet edhe ma shumë. Une nuk di që dikush ka thonë e kum lexua një libër tjetër 1000 herë. A une di plët njerë që librin e Allah të kanë lexua me 10,000 herë. Dhe sa ma shumë që e kanë lexua, ju shtuhet dashuria edhe ma shumë për me lexua librin e Allah të Azza wa Jell. Gjdo libër e lexosh një herë, 2, 3, 4, 5 herë, dikur thosh e di e kom lexua, edhe nuk tërheqën që ti ta lexosh edhe disa herë, ndërsa Kurani i Kerimi aq më shumë që e lexon, të bën që edhe më shumë ta lexosh, çtohet dashuria që edhe më shumë ta lexosh librin e Allahut Azza wa Jell. Në pyetje për gjithë shikuesit, a ka ndodhur që dim njerëz që e din suratul Fatiha, ndoshta që 30 vite apo që 40 vite, edhe mas 40 viteve ndoshta me 1000 herë ka lexuar, mas 40 vite e ndëgjon një hoq apo një lexues të Kur'anit dhe e lexon suratul Fatiha. Edhe pse ky e ka lexuar me 1000 herë, edhe pse e ka ndëgjuar me 1000 herë, edhe pse e ka ndëgjuar shumë vite, edhe pse e ka lexuar shumë vite, e lexon mas 40 viteve e ndëgjon dhe thot subhanallahu. Kënaqet duke ndëgjuar fjalën e Allahut Azza wa Jell. Është fjala e Allahut që nuk vjetrohet dhe nuk bëhet e mërzitshme pse ti e lexon atë shumë. Përkundrazi, aq më shumë që e lexon, aq më shumë çtohet dashuria për me lexuar librin e Allahut Azza wa Jell. Pra kështu pejgamberi sa sa e përshkruan librin e Allahut Azza wa Jell. Pastaj thot pejgamberi Allahut, Kurani i Kerimi është një libër wala tanqadi ajaibu. Kurani i Kerimi është një libër që asë një herë nuk përfundojnë çuditërat e Kurani i Kerimit. Kurani i Kerimi është një libër që asë një herë nuk përfundojnë çuditërat. Njerëzit sa të jetojnë, do të zbulojnë dhe do të shofin çuditëra edhe ma shumë. Kurani është një libër që asë një herë nuk përfundojnë çuditërat, pra a ka një libër tillë si libri Allahot, pra dihet përgjigje se nuk ka një libër tillë me të cilin
prej atij librit nxirren çuditrat ndryshme deri në ditën e gjykimit. E Kurani Kerimi është një libër që asnjëherë nuk përfundojnë çuditrat e këtij librit. Pastaj thot pejgamberi Allah, huwa alladhi lam tantahil jinnu idha sami'athu hatta qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Tha Kurani Kerimi është një libër saqë edhe e gjinat, edhe e gjinët kur e ndëgjuan këtë fjalë, duke lexuar pejgamberi Allahut, thon inna sami'na qur'anan ajaba. Thon vërtet na po e ndëgjojmë një Kur'an çuditshëm. Na po e ndëgjojmë një lexim çuditshëm, pra e kam pas për qëllim Kurani Kerimin, librin e Allahut Azza wa Jell. Pra edhe e gjinat kur e ndëgjuan këtë libër u çuditën, edhe pastaj shkuan te populli te popujt e tyre dhe i thirrën që me besua Allahun Azza wa Jell. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e përshkruan librin e Allahut, i cili është zgjidhje për kohën e fitneve, edhe tha pejgamberi Allahut, Kurani Kerimi është një libër, men kale bihi sadak, ai i cili fletë me Kurani Kerim, ai është i cili e fletë të vërtetën. Kurani Kerimi është një libër, i cili kushdo që fletë me këtë libër, ai është i cili e fletë vërtetën. Pra shpesher pyetën se filoni a e folën të vërtetën apo haloni e kështu me radhë. Nëse dëshiron me ditë se kush është ai që e fletë vërtetën, ai që e fletë vërtetën është ai i cili folën me Kurani Kerim, folën me fjalët e Allahut Azza wa Jell. Wa man amila bihi ujir. Kurani Kerimi është një libër që çdo kush që punon me këtë libër do të shpërblehet për veprat që i bën. Wa man hakama bihi adl. Kurani Kerimi është një libër që çdo kush i cili gjykon me këtë libër do të gjykojë drejt. Çdo gjykim tjetër që bëhet në këtë dynjë, edhe gjykatat ndryshme që gjykojnë me gjykimet e tyre në këtë dynjë, nuk janë gjykime të drejta. Çdo gjykim që bëhet në këtë dynjë jashtë gjykimit Kurani Kerimit, ai nuk është gjykim i drejtë. Ai është gjykim i padrejtë. Ato janë gjykimet pa drejta. E nëse ke dëshirë me marrë gjykimin e drejtë, edhe nëse dush me e ditë se kush gjykon drejt, atëherë dije se drejt gjykojnë vetëm ata të cilët gjykojnë me librin e Allahut, me Kurani Kerimin. Pra kështu thot pejgamberi sa zemë, pas e thot, vëmën da'a i lej, hudje i la seratim mustakim, edhe Kurani Kerimi është një libër i cili, kush do që thirën këtë libër, është a i cili duke i thirë njerëzit në rrugën e drejt, në rrugën e vërtet. Pra kështu pejgamberi sa zemë, na bën me dije dhe na thot se ku të vjen koha e sprovave, nëse keni dëshirë me shpëtuar prej sprovave të kësaj dynjoje, prej fitneve të shumta që mund më kaplua, atëherë zgjidhja për me dalë nga këto sprova është që na më kap për librin e Allahut Azza wa Jell, më kap për Kurani Kerimin. Pra kështu pejgamberi sa sem në përshkruan librin e Allahut Azza wa Jell, dhe gjithashtu pejgamberi sa sem me një hadith që e transmeton Imam Hakimi, Sheikh Albani ka thonë se hadithi është i vërtet, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të rektu fikum shejeni, lën të dhillu ba'duhuma, thot pejgamberi Allahut, pas vdekjes time, po ja ulon dy gjëra, pasi që vdes une, ju ma nuk më kini mu në mesin e juj, mirë po, une po ja ulon juve dy gjëra, që nëse ju kapuni për ato dy gjëra, kur nuk kini me hun për rrugën e vërtet, rrugën e drejt, rrugën që të qënë gjennetin e Allahot Azza wa Jell, e cilat janë ato dy rrugë që pejgamberi Allahot mas i ka vdek, ja kalon umetit e ti me qëllim që umeti nëse kapat për këto, mos me humbë dhe me arrit gjennetin e Allahot, thot pejgamberi Allahot, Kitab Allah wa sunneti, pra po ja ulon juve librin e Allahut, po ja ulon juve Kurani Kerimin, edhe po ja ulon juve sunetin tim, kushdo që kapat për Kur'an dhe për sunet, ai nuk ka me hum për rrugën asnjëherë, dhe kushdo që devion dhe lajthiten dhe largohet nga Kur'ani dhe nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai asnjëherë nuk ka mundësi me qenë në rrugën e drejtë,
edhe me u kap për rrugën e drejtë dhe rrugën e vërtet. Për këtë arsye, vëlla dhe motër e ndershme, nëse don me shpëtuar prej fitneve të dunjas, nëse don me shpëtuar prej dënimeve të varrit, nëse don me shpëtuar prej të marrit ditës së gjykimit, atëherë kapu për librin e Allahut, kapu për Kur'anin dhe kapu për sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Pra këto kanë disa fjalë në lidhje me përshkrimin e librit të Allahut azza wa jall. Elusim Allahun azza wa jall me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që Allahu na dashuroje neve leximin e Kuranit Kerimit. Elusim Allahun që Allahu na mundsoje që ta kuptojmë librin e tij. Elusim Allahun azza wa jall që Allahu na mundsoje që të punojmë me librin e tij, të jetojmë me librin e tij dhe të vdesim duke e shoqëruar librin e tij Kuranit Kerimin. Elusim Allahun azza wa jall që Allahu na e pranojë lutjet tona. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك كور جثروبي تي مونغوني مونغون كور كيو زمر تكركون تكركون